Të jesh i vetëm është më mirë për ty, se sa të ndërtosh marrëdhënie me atë që nuk të meriton. Kur nuk qajm nga pikëllimi, kjo nuk do të thotë se i kemi humbur ndjenjat. Por mërzitë tona janë shtuar aq shumë, sa nuk mund të gjejmë lotë të barazohen me mërzitë tona. Dhe për këtë arsye, na mjafton heshtja. Nga njëherë kemi nevojë të flasim që ta shprehim atë që gjendet brenda nesh. Mirë po, shumë shpejt heshtim, nga fakti se kemi një parandjenjë se ata që na dëgjojnë, s'do të na kuptojnë. Njerëzit e mirë, kur ndjejnë dhembje, heshtin. Nëse e lëndon ndokënd dhe heshtja e tij është e gjatë, i bindur se ai të ndëshkon me ndëshkim më të ashpër se sa ndëshkimi i të folurit. Sa duken ditët e mangëta, atëherë kur mungon personi të cilin do ta kesh prezent për çdo moment. Nuk pendohem për asgjë që hyri në jetën time. I sinqerti më bëri të lumtur dhe i ligu më dha një përvojë. Më i keqi ishte mësim për mua, kurse më i miri, ai nuk më la asnjëherë. Mos jeto duke e pritur ndokënd. Ai që prezencën tënde nuk e konsideron përfitim për të, as mungesën tënde nuk e konsideron humbje për të. Disa njerëz kanë afat skadimi, dhe nëse vazhdon lidhja jote me ta, ka mundësi të helmohesh. Që të mos vdesësh dy herë, mos ju kthe atij që të braktisi. Në thellësinë e çdo njeriu ka dhembje të heshtur. Kur shikon me zemrën tënde, syve të tu u humbet kuptimi. Nëse jeta të dha një sebeb që të bëri të pikullohesh, ti jep janë 100 sebebe që të bëhesh i lumtur. Mos bjen nga syte atyre që i do, pa marrë parasysh se çka do të ndodhë. Edhe nëse është e nevojshme, kapu për çerpik të syve të tyre. Nëse largësia nuk ta shton dashurinë, atëherë ti asnjëherë nuk e dashuruar me të vërtetë. Ka mundësi që ai i cili është afër teje të jetë më i largët të ti, e ai që është larg teje të jetë më i afër të ti. Afërsia është me ndjenja e jo me prezencë. Mos e detyro askënd që të përkujdeset dhe të interesohet për ty. Ai që të do me të vërtetë, do të hulumtoj pas teje, ashtu si hulumton pas një gjëje të shtrejt që ka humbur nga ai. Nëse probleme do të zgjidheshin me ikje, toka do të shndërohej në planet të braktisur. Kujdes nga të kapurit për dashurinë e dy llojeve të njerëzve. Një person i cili nuk e respekton prezencën tënde në jetën e tij, apo një person i cili nuk të vlerëson. Kush banon në zemrën time, s'ka mundësi i të vdes në të. Kur e dashuron një person me sinqeritet, e tëra ajo që të intereson është lumturia e ti. Edhe nëse ai nuk është me ty, ai që të do, në ty sheh bukuri, që ti nuk e sheh në vetën tënde. Nuk pyet për ty përveç se ati që i mungon, e nuk i mungon përveç se ati që ndjen zbrastinë e madhe pas largimit tënde. Largohun nga ata njerëz që gjithmonë i tregojnë gabimet e tua. Mos ja lejo askujt të të bindë se largimi i tij nga ti ishte me arsye, sepse ai që të do sinqerisht, do t'i gjej me qindra rrugë për të arritur deri te ti. Mendoj se disa ka nevojë pak që të injorohen, që ta dinë se sa i mirë është për kujdesi ynë ndaj tyre. Butësia me njerëzit nganjëherë është krim ndaj vetes.